Me shitjen e raketave anti-tank Kosovës, Shtetet e Bashkuara po i dërgojnë Serbisë mesazhin e qartë se Beogradi zyrtar nuk konsiderohet më partner i besueshëm, thot eksperti gjerman Kurt Basswener nga Këshilli për Demokratizimin e Politikave me seli në Berlin. Washingtoni njoftoi më herët se ka pranuar kërkesën e Kosovës për blerjen e 246 sistemeve kundëraerore Javelin që prodhohen në SBA. Dashi e konfirmoi këtë dhe sqaroi se blerja e tyre do t'i kushtojë Prishtinës 75 milion dollar. E teksa Aleksandr Vučić e përshkroi këtë lajm si një zhgënjim të madh, Basswener beson se lëvizja ende nuk shfaq një ndryshim të politikës së perëndimit ndaj Vučićit, por është treguese se linja e ndjekur deri tani mund të rishqyrtohet. Mesazhi që SBA-ja po dërgon me këtë blerje është se Serbia, pavarësisht deklaratave të perëndimit se mbetet partnere në dialog, nuk po konsiderohet e besueshme ose të paktën jo në udhëheqjen aktuale, tha ai për Elan. Njoftimi për synimin e Kosovës që të blejë sisteme raketore nga Shtetet e Bashkuara vjen në kohën kur tensionet mes saj dhe Beogradit janë të larta. Muajt e fundit ushtria serbe i ka lëvizur disa herë trupa drejt kufirit të Kosovës dhe njësër incidentesh janë shënuar në veriun me shumicë serbe, përfshirë sulmin e Banjskës ndaj forcave të policisë. Ministria e Mbrojtjes e Kosovës njoftoi se ka bërë kërkesë për blerjen edhe të armëve të tjera, përveç raketave Javelin, por nuk specifikon se për çfarë armatimi bëhet fjalë, me argumentin se kjo përbën informacion të klasifikuar.